Tenderat e rindërtimit nuk do të pezullohen dhe as shtyhen, pavarësisht se Agjencia e Prokurimit Publik ka njoftuar se do të shtyheshin të gjithë tenderat që nuk kishin lidhje me nevojat e situatës së shkaktuar nga COVID-19. Njoftimi është bërë i ditur nga Agjencia e Prokurimit Publik, e cila në një sqarim thotë se duke pasur në konsiderat domosdoshmërinë e nevojave të krijuara nga tërmeti, procesi i prokurimit vijon edhe për procedurat që zhvillohen në kuadër të procesit të rindërtimit, sipas parashikimeve të aktit normativ numër 9 të datës 16/12/2019 të Këshillit të Ministrave për përballimin e pasojave të fatkeqësisë natyrore. Deri më tani janë në proces tenderat për ndërtimin e 3400 banesave individuale me njësi zbatuese Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe Bashkinë e Tiranës, ndërsa tenderi i hapur për ndërtimin e shkollave dështoi pasi nuk pati ofertues dhe ende nuk është rihapur. Nga ana tjetër, të gjithë tendera që nuk janë të lidhur me emergjencën e krijuar nga pandemia globale do të shtyhen për një moment të dytë, duke ju dhënë mundësinë autoriteteve kontraktore të vijojnë procesin e prokurimit për mbulimin e nevojave të dala nga situata e shkaktuar nga COVID-19, duke përfshirë objektet e prokurimit të lidhura me ofrimin e shërbimeve për komunitetin. Ndërkohë aktualisht në kuadër të këtij vendimi janë shtyrë dy tendera madhore të Ministrisë së Infrastrukturës, tenderi ndërkombëtar për ndërtimin e aeroportit të Vlorës dhe tenderi për ndërtimin e parkut fotovoltaik në Karavasta.